Marsi është muaj i teatrit edhe i letërsisë, edhe i poezisë, edhe në ditën botërore të poezisë, Ministria e Kulturës ka organizuar këtë mbrëmje poetike me dy prej kolosëve më të mëdhenjë të poezisë shqiptare, të Frederik Rreshpjes edhe të Fatos Arapit, për të promovuar letërsinë shqipe, aq më tepër poezinë dhe çdo zhanër tjetër. Erdhi nata e mbushur me mungesën tënde. E më pas erdhi prap. Çfarë zbëra që të harroj ty? Në mesin e ditës e natën në terë, me zbuzëve të mia mbolla emra të gjelbër, të panjohur, të tjerë. Kërkova fjalë që s'ti pa ta thënë ty kurrë. Në për diell e fortunë, mbile në një pikë djersë, mbile në një kokrë grurë. Mbile në një gërëm a shkronjë, dhe në ku mund të vendosim dashurin tonë, veç në një tjetër dashuri. Një ditë do të presim më kotë në dyert e dashurisate. Besom.